për shëndetje, vazhdojmë sot me përgatitjen për testin e maturës. Jem të shembulli numër 54, edhe thot, duke ditur se vlenë këj barazim, duke ditur se vlenë këj barazim, të tregoni se cila nga barazit poshtë është e saktë. Këj barazim vlenë. Tashtë, i krahasojmë me këtu barazimet këtu poshtë. Do më thonë, e kem x në të tretën minus y në të tretën. X në të tretën është në të tri rastet. Në të tri rastet e caktume, e parë është. Shka nuk është e caktume? Y në të tretën. Do më thonë, y në të tretën është barazime, me qa është barazime? 8. Qka do më thonë y në të tretën barazime 3? Do më thonë, do është një numër me gjithë që ku shumëzohë 3 herë me vetë vetë, e jetë gjithë, aja është 2. Pra y është barazime 2, pse? Se 2 herë 2 herë 2 është 8. Pra e gjithëm që y është 2. Tash, qka në mbetët neve? Në qëfë se x-i këtu është x, ndërsa y-i është 2, në mbetët këtu vetëm me zavendzu ku është y-i me zavendzu 2. Do më honë, këtu e ki një 2, këtu e ki 2 herë 2 është 4, edhe këtu e ki herë x, x në 4 orë. Do më honë, x minus 2 herë x 4 orë plus 2x plus 4, që e kërkim x 4 orë, x minus 2 herë x 4 orë, do më honë, është 4. Gjdoherë, dëni me provu me eliminu. Për shembull, që se që kjo është 8. Ypsilon 3-ën është 8. Këtu ypsiloni 8, nuk ka mundësi edhe ypsilon 3-ën 8, edhe ypsiloni 8, kështu që kjo bjen. Këtu, ka thonë që ypsilonin 3-ën është 8. Tash, ypsiloni në 4 orë. Ypsiloni në 3-ën 8, ypsiloni në 4 orë, 64. Ska mundësi, ajo që është ypsiloni 3-ën, do më hëmë, do të më kërë mëra. Kështu që në qëtë mënyrë, eliminohën këto edhe dhe të zgjidhja e sakt e barazimit. Vazhdojmë këto të një detyrë tjetër, detyra 65, 56 më falë, jo, tash është dje më falë, dhe dyra 55, pra, 55. Shuma e dy numrave është 10, shuma e dy numrave është 10, ndërsa katrori tyne është 68. Do më thonë, kur të thojmë, shuma e dy numrave është 10, do më thonë, ata dy numra, po thojmë njën x edhe y. Tash, shuma e tyne, do më thonë, x plus y është barazime 10, ndërsa shuma e katrorit të tyre, y katror është 68. Këtu i ke zgjidhet. A-ja është x nishe 1, x 2 e y-loni është, sa është y-loni? 9. B-ja x-e është 7, y-loni është 3. C-ja x-e është 2, y-loni është 8. Edhe C-ja, D-ja, x-e është 6, y-loni është 4. Këto më në mëkon x në x2, a, b, c, d, nuk është përëndësi, kërësurë në mëra si x, y. Tashtë,
që të kushtin e parë edhe kushtin e dytë. Kushtin e parë e plotëson si cila, x, 1 plus 9 është 10, 3 plus 7 plus 3 është 10, 2 plus 8 është 10, edhe 6 plus 4 është 10. Tash e përvojmë dërmë e këshu që thar kushtin e dytë. E para nuk e plotëson, pëse se 1 katror është 1 plus 31, nuk është e barazëme me 68. E para bjen. E dyta, e kemë 7 herë 7, 49, plus 3 herë 3, 9. 49, edhe 9, është 58, nuk është barazëme me 68. Asë e dyta është. E këshurëm e treta. E treta është, x katror është 4, plus 8 katror është 64. 4 edhe 64 është 68, pra detyra është. Zgjidhja është 9c. Qka është 9d? është 6. 6 herë 6 është 36, plus 4 herë 4, 16. 36 është 52, kështu që nuk ka mundësi më konë zgjidhe kjo detyra nr. 4, 9-4. Pra zgjidhja është 9c. Kjo është se në test, qëllimi ju është me metodën më të lehtë me zgjedhje. Pse se koha shkon shumë shpejt në test ose në provim, kështu që ju doni me provu vetëm cilën është zgjedhja. Po ka mundësi këto me zgjedhje edhe me metoda tjera që vetëm një për shembull me metodë zavendësimit e zavendësojmë që y-pi të parit është e bëjmë minus x, 10 minus x, që ta e zavendësojmë të e dytë edhe të e tani x në 4 orë plus, në vend y-pi është 10 minus x në 4 orë, është e barabart me 68. Tani vazhdojmë, e kemë x në 4 orë plus i parin 4 orë është 100, minus 2 fishi i të parit herë i dyti, plus i dyti në 4 orë, është e barabart me 68, edhe vazhdojmë x në 4 orë plus x në 4 orë, është 2x në 4 orë, minus 20x, ta që kemë, plus 100, minus 68, është e barabart me 0, vazhdojmë edhe pak këtu, e kemë 2x në 4 orë, minus 20x, 100 100 minus 68 është 32, kjo është 2, 20, 20, edhe e pjestoj me 2, pra kem x në 4 orë, minus 10x, plus 16, barazime 0, mujmë i zgjellë tash i ki, këtu zgjellën 2, x në x dyshe, tash në bas x në shi dyshit, ta një zavën të në këtu, po kjo nuk është ma pjesë e kësaj zgjellë, kështu që këto zgjellë, ta një mundi me zgjellë me, x në 2 është barazime minus b, është 10, plus minus rënja 4 ore, b në 4 ore është 100, minus 4 herë 16, thuje për 2a, x në 2 është e barabart me 10, plus minus rënja 4 ore, 100, minus 64, thuje për 2, x në 2 është e barabart me 10, plus minus 136, thuje për 2, është 10 plus minus 6, thuje për 2, 10 plus 6, është 16, thuje për 2, është 8, edhe x dyshi, është 10 minus 6, 10 minus 6 është 4, 4 thuje për 2, është 2. Pra, x nishe dhe x dyshi janë 2 edhe 8. Tash, kur të marim e zavendësu
Gudskjelovetheten på skjermen. Jeg maler på x-en på tøyen. Det. Ypsilon i arst. Let minus det. Arst dø. Bra. Hva kan du oppskjære, sier doktor? X-e eller ypsilon i? X-e eller ypsilon i? Gjør du eller det. Tash. Pselen til njona x-e tetene, kjør nå kom, nå kom for til den siste, se, kto tash du må hånd, arst çështje zavendësimi. Po kryesore vlerat janë 2 edhe 8, tash më numri hom dash x dash y. Ose e marrëm anën e kundërt, tash e marrëm kur y x është barazim me 2, a? E thon y është 10 minus 2, 10 minus 2 është 8, që tash del e vërteta se do më ke bujt mendu edhe kështu edhe ashtu. Nuk deshta më avlon në gjysë që më thon nuk po del të shëtë rezultatë ose diçka, po kryesore, do mund që kjo është e curia qysh do një me zhjel një detyrë në qofë se i pët në këtë bërë. Po e jumja, për test, po thomë, është shumë më rëndësi me mujtë me gjithë sakt, se aty thotë vetëm të caktohë cila është e sakt, e nuk thotë të gjithit edhe me cfarë më në njëre. Pra, e vazhdojmë edhe një detyrë tjetër, 56. Peste gjoshtën, është dhe një grafik, minus 1, minus 2, minus 1, minus 2. Kjo është minus 2, kjo është minus 4. Cili pohim është i sakt për funksionin, kjo është funksioni, ypsilon është barabart me x plus x4 plus 4x. Do më anë, që kjo është funksioni x plus x4 plus 4x, e kështu edhe funksioni kvadratik, nën a, po thotë, pytje, është funksion periodik, funksioni kvadratik, funksionet ln, funksionet e në x, nuk jo funksionet periodik. Funksionet periodik e në vetë funksionet trigonometrike. Qa do më thonë period? Periodik. Do më thonë, shkën një proces, një kohë. Pas kësaj kohë, e njëta dukuri përsëritet. E njëta dukuri përsëritet. Këtyre funksionet në thëjmë periodike. Periodike. E ka një periud, tani e ka dhe një frekvencë, lera inverze e periudës, tani është frekvenca, po kryesore, qka është funksion periodik? E ju është vetëm me dalut, a është, a nuk është. Do më thonë, kjo funksion në na nuk është periodik. Periodik nuk është. Do më thonë, gabim, e pasak të dyta. Ka minimum në pikën k minus 2, pika k minus 2 minus 4. Shifët për funksionit, këto është zvoglius, shkam të zvogliu, këtu është rrec, që kjo pika është minimale. Do më thonë, kër njerë një funksionit është zvoglius, këtu është rrec, që kjo pika ekstreme është minimale. Nëmën dhe kundët, në që se shkun, ona e majtë rrec, ona e djatë zvoglius, kjo është pika maksimale. Kështu që pika kë minimale është e sakt. Do më thonë, është pohimbi sakt. Vajzdojmë, funksioni kvadratik është pozitiv në intervalli minus infinit plus infinit. Pej minus infinitit i plus infinit, për thotë këtë funksioni x është maj malë se 0. Kër është pozitiv, maj malë se 0, të më honë edhe që kjo pjesa që është pusht në x, o këndesh më kënë natë. Të më honë këtë funksioni ingret, përvizatëm që të shka është i pozitiv, që qëtu. Në që se x është pej minus infinit, për qëfar të vlerë, kjo vlerë a funksionit është pozitiv, do më thonë, funksioni ishë kështjen pozitiv. Po kjo, prej pikës minus 4, dhe i pikën 0, kjo funksion ka vlerë negative, kështu që edhe C-ja është e pasakt. Edhe e pretë bushtin OY në dy pika. Dhe, që kjo grafiki, do më thonë, FX-i
borsten y, kjo është borsti x, kjo është borsti y. Po thot, borsti y e pret dy pika. Shifët pi grafikit që borsti y e pret vetëm një pikë, edhe që kjo pika është 0,0, kështu që edhe D-ja është e pasaf, nuk e plëcën edhe këtë kusht. Ju faleminderit për vëmendjen, kjo ke sa i përket zgjidhjes së detyrave 54, 55 edhe 56. Shifën në skalimet tjera. Përshëndetje.